Monitorimi alternativ i cilësisë së ajrit, ndotjes nga zhurmat dhe gjelbrimit urban në bashkinë Durrës, ka qenë kjo tematika e projektit e cila është diskutuar në një takim në Durrës. Në të kanë marrë pjesë përfaqësues nga institucione lokale të ndryshme, duke përfshirë bashkinë Durrës, Drejtorinë Arsimore Rajonale Durrës, Agjencia Rajonale e Mjedisit, Inspektoriati i Mjedisit dhe Pyjeve DEGA Durrës, si dhe organizata lokale, ekspert dhe aktivist të shoqërisë civile me fokus mbrojtjen e mjedisit. Ky projekt synon të ndikojë në politikat për mushkërit e gjelbërta të bashkisë Durrës, për cilësinë e ajrit, ndotjes nga zhurmat dhe gjelbërimit urban në nivel lokal, përmes kryerjes së monitorimeve alternativ. Redion Gjoka, i cili është menaxheri i këtij projekti, tregon më shumë detaje në lidhje me këtë aktivitet. Jemi mbledhur në kuadër të projektit Mushkërit Gjelbër ose ndryshe si quhet Green Lungs, është një projekt që financohet nga delegacioni evropian. Ky projekt shtrihet në 4 bashki. Jemi në havat e parë të monitorimit, kemi le të themi dhënat e para sa i përket studimeve për zonat pilot, sidomos për qytetin e Tiranës, ndërkohë do presim le të themi dhënat e para që do dalin nga monitorimi edhe për 3 bashkitë e tjera. Do të theksuar se këto praktika monitorimi nuk mbivendosen apo nuk zvendësojnë ato çfarë ofron sot, le të themi si monitorim shtetit shqiptar nëpërmjet institucioneve vetë, Agjencisë Kontratës së Mjedisit dhe Institutit të Shëndetit Publik, por jep mundësinë që përmjet një çasje alternative ku shoqëria civile aplikon këto praktika monitorimi të shtojë dhe të popullojë zonat e monitoruara me të dhëna, si edhe pika jonë më e fortë do të jetë le të themi transparenca. Këto dhëna do të bëhen publike për gjithë qytetarët, për gjithë kërkuesit akademikët, për gjithë bashkinë, duke ndikuar kështu edhe në politikat e nivelit lokal me qëllim që të kemi politika sa më miqësore me mjedisin dhe të kemi një mjedis urban sa më të jetueshëm për gjithë qytetarët. Identifikimi i partnerëve potencial për të bashkëpunuar në bashkinë Durrës pritet të pasohet edhe me takime të tjera.